الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. رقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. لجرات nga seriali Rruga e Drejt e ligjeron Hoxha i nderuar Shukri Aliu. Hinama raddatu ya rabb al-imani ashraqat nafsi bi nurin min fuhadi hinama raddatu ya rabb al-imani. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Vazdojmë me dersën ton që kod bëjmë emra dhe cilësitë të Allahut subhanahu wa taala. Siç kemi filluar numrimin e emrave dhe cilësive të Allahut të cilat janë përmendur në Kur'an dhe Sunet. Pra cilësitë të Allahut subhanahu wa taala është al-mashia. Atë kjo është e njëjtë gati me atë që kemi përmendur al-irada, dhe më thonë, dashi Allah subhanu wa ta'la, dëshira Allah. Që të në dhatë se, Allah ka këtë cilësi dhe dëshira. Kur dënë me vepru diçka, ndodha jo. Dhe më thonë, me dëshirën e ti, vendosë shfar dënë Allah subhanu wa ta'la, dhe pasi që kemi folë, kur kemi folë për irada, dhe kjo është nxashma, andaj e kalojmë. Po ashtu prej cilësive të Allah të është el-musawir, edhe prej emrave të ti është el-musawir. Që të në dhatë, dhansë i pamjes, fotografis krijesave. Do thot Allah subhanahu wa taala ka emër këtë dhe ka cilësi të vetën se ai është i cili jep pamjen apo fotografin gjitha krijesave të cilat i krijon. Argument për këtë është fjala Allah subhanahu wa taala surat Al-Imran ayati 6, huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Ai është i cili ju fotografon, ju jep pamjen e juaj, pamjen në mitrat e nanës ashtu siç don ai. Do thot për cilësive të Allahut është se e bën këta me krijesat e tij. Pashtë të surat al-Hashra jetë 24, Allahu thot, Wallahu al-Khaliqu al-Bari'u al-Musawwir. Thotë Allahu është ai krijuesi, pra emra ti është se është Musawwir, i jep edhe pamjen krijesave të veta. Thotë i jep fotografin e tyre. Si ka ardhën hadithën e muslimit nga Anesi radiallahu anhu, Lemma sawwara Allahu Adama fil Janna. Pasi Allahu i dha pamjen fotografin Ademit në Xhennet. Thotë kjo flet për cilësinë e Allahut, vetëm me përmend një dobi të hadithit as në këtë hadith të muslimit kuptohet se Allahu subhanahu wa taala krijimin e Ademit e ka filluar në tokë, ndërsa nga kjo hadith kuptohet se pamjen e tij e ka përfunduar në xhennet. Lamma khalaqa Allahu, lamma sawwara Allahu Adama fil janna. Pasi Allahu ja dha pamjen Ademit alayhis salam në xhennet, terakahu ma sha Allahu an yatrukahu idha alan jannat sadashti Allahu ma alan. Atë ka kjo hadith kuptohet kjo se Allahu subhanahu wa taala përfundimi i krijimit të Ademit ka qenë në xhennet e jo në tokë, ndërsa fillimi i krijimit i ka qenë në tokë. Siç ka në hadithin e Aliis radhiyallahu an, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për lutjeve të veta në sejdë që i ka bë, ka thënë se sejdë wajhi lilladhi khalaqahu, Allahu ti ban sejdë fytyrat të cilën Allahu ka kriju, wasawwarahu, edhe ja ka dhënë pamjen fotografin fytyrës, washaqqa sam'ahu, dhe ja ka dhënë të dëgjuarit, wa basara, shikimin. Në dhe precisive të Allahut dhe imra ti është el-musawwir. Po ashtu precisive të Allahut subhanu wa ta'ala është el-maghfira wal-ghufran, që dhe në thot falje, dërsa pra imrave të Allahut është el-ghaffar edhe el-ghafur. Allahut subhanu wa ta'ala fletë suratul Baqara për besimtarët, o kalu se mi'na tan kemi dëgjuar wa ta'na dhe respektojmë, dhe të fjallën Allahut, gufranaka o zëtë kërkojmë faljen të nda. Rabbena wa ilajke al-masir, zëtë e në të këti është këthimi, apo përfundimi.
pashtu thot Allahu surat Fatir, ajetin 28, inna Allaha azizun ghafur, vërtet Allahu është më i fuqishëm apo ndihmëtari dhe falës, e ka emërtu veten me emrin Ghafur, që do të falës. Pashtu e ka emërtu veten e tij me emrin Ghaffar, në suratu Zumar, ka thënë ala huwa al-azizul ghaffar, a nuk është Allahu ai ndihmëtari dhe falësi. Pashtu surat Fussilat, ajeti 42, inna rabbeka ladhu maghfira, vërtet zoti it është pranar i faljes, wa dhu iqabin elim dhe pranar i dënimit të dhëmshëm. Si që është në hadithin e Buhurejrës radiallahu anhu, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka urdhëruar sahabat, ka mësuar që ajo që ka zbrit nga Kurani apo Sunneti, ti thot sami'na wa ata'na, thon dëgjojmë dhe respektojmë. Mos veprojmë sikur jehudit, se të kanë thënë sami'na wa ata'na, dëgjojmë po nuk respektojmë, nuk veprojmë çish thot Allah. Po ka thënë thuni sami'na wa ata'na, thuni se dëgjojmë dhe respektojmë, veprojmë ghufranaka, dhe kërkoni faljen nga Allahu, unë Zot kërkojmë faljen tënde. Do thotë prezencive të Allahut është se Allahu fal. Siç ka ardhur në hadithin e Aishës radhiyallahu anha, që transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku thotë pejgamberi men ahabba liqa'a Allah, kush dëshiron takimin me Allahun, ahabba Allahu liqa'ahu, edha Allahu dëshiron takimin me ta. Wa man kariha liqa'a Allah, dhe kush nuk dëshiron takimin me Allahun, kariha Allahu liqa'ahu, edha Allahu nuk e pëlqen takimin me ta. Fa qila ya rasul Allah, ishton dikush nga sahabeve i thotë ya rasul Allah, i dërguari i Allahut, karahiyatu liqa'i Allah karahiyatu al-maut, ta urrejtja mos pëlqimi me takimin me Allahun do të thotë mos pëlqimi i vdekjes, mos dashja e vdekjes. Kulluna nakrahu al-maut, na krejtë urrejna vdekën, nuk e dojmë. Qal dhaka inda mauti, ka thonë pejgamberi nuk është kjo. Kjo fjala ime thotë ka të bëjë me rastin e vdekjes, në çastet e vdekjes. Idha bushira bi rahmatillahi wa maghfiratihi, kur të vjen njeriu të vdekja, atëherë përgozohet, i jepet mëshira për mëshirën e Allahut dhe faljen e tij, ahabba liqa' Allah, atëherë njeriu dëshiron takimin me Allahun. Nëse është prej të këqeve, përgozohet, u thon i japin mëshirën me dënimin e Allahut, ose Allahu nuk e ka fal, atëherë nuk e pëlqen takimin me Allahun, e urrejn takimin me Allahun, edhe Allahu në ato çaste e urrejn takimin me të. Dhe sa fjala Ghafur, thot ulemat e gjuhës, se është Ibn Qutejbën, komentin e fjalëve të panjohura në Kur'an, thot wa min sifatihi al-ghafur, precisive të Allahut dhe emrat i është al-ghafur, falas, ndërsa rrit nga fjala ghafartu shay'a, ghafartu shay'a e ka kuptimin ghattaytu shay'a, kam mbulu një send. Fjala ghafara ka kuptim gjuhësor, do të thot mbulim, apo thon sukur fjala ghafur do të thot është mbulus, do të thot mbulus i mëkateve të robërve. Precisive të Allahut subhanahu wa taala është al-maqtu, që do të thot urrejtje e madhe. Allahu subhanahu wa taala ka këtë cilësi, ndonjëherë urrejnë diçka shumë. Thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, innal ladhina kafaru yunaduna lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Ditën e kiametit kafirat kanë më urrejt veten e vet. Kafirat kanë më urrejt veten e vet. Allahu na thot se ata të cilët kanë bë kufër, ditën e kiametit i thret një dikush dhe i thot, i thret një zon, yunaduna yuthuhat, lamaqtullahi, urrejtja Allahut që e ka ndaj ju është më e madhe min maqtikum anfusakum, më shumë se sa urrejtja juaj që ju e urrejni veten. Në të precisive të sura Ghafir ajeti 10, në të precisive të Allahu subhanahu wa taala është al-maqt, do të thotë urrejtje e madhe. Siç ka ardhur në ditën e Ayad ibn Hammarit radhiyallahu an, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah nadhara ila ahli al-ardh, në të para ardhes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu thotë pejgamberi ka shikuar Allahu banorët e tokës. I ka shiku banorët e tokës. Në fletë se banorët e tokës, ki hadith në e banë qarë, se kanë jetu krejt në shirk, krejt në kufër. Dhe me kata hum, edhe Allahu i ka urrejtur, arabë hum ma ajëmë hum, arabët edhe të tjertë, illa bëkaja min ehli l-kitab, përves se disa i thtarë të libri, dhe tëtë nga krishterët ose jehudit, cilët e kanë rujt fejen e isaut edhe të musaj. Në tëtë vetëm disa për tyra, ka shenë që Allahu nuk i ka shenë këtë urrejtje. Gjithë tjertë i ka urrejt, dhe fjala maqt ka kuptimin urrejtje e madhe. Siç ka ardhur Allahu në Kur'an, do të thonë dha shpjegimet ajeteve, ulemat thotë Zexhaxhi, një prej dietarëve të gjuhës, Allahu subhanahu wa taala ka thënë besimtarë, wala taqrabu zina, mos ju afroni zinas, innehu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila, sa ajo është e keqe, do të thonë vepër e keqe, wa maqtan, dhe urrejtur, vepra urrejtur, dhe urrejtje e madhe, wasa e sebila, dhe është rrug e keqe. Dhe ka shpjegu e kisë Zexhaxhi, se fjala maktën këtë rast, e ka kuptimin urrejtje e madhe. Si që është prej, cilësive të Allah subhanu wa ta, el-muqitëm, që do në thotë,
caktus i ushqimit njerijut që ka han gjatë ditës. Në tëtë Allah subhanu wa ta'la është kut i thonë ushqimit që han njerijut gjatë ditës e senatës. Andaj edhe emri Allahut është al-muqit. Ka orë në Kur'an, Allah thot, wa kan Allah ala kulli shein muqita, dhe Allahu për çdo gjë është muqit. Dhe thot, është e cakton çdo gjë gjatë ditës njeriu që ka me marrë nga ushqimi, ose diçka që i ka taku gjatë ditës nga furnizimi Allah subhanu wa ta'la. Thot Ibn Gjeriri, për komentatorëve të vjetër të Kur'anit, اختلف اهل التاويل في تاويل قوله تعالى وكان الله على كل شيء مقيتا قال باس بولميك علماء domethan kundërthania kan rreth shpjegimit të ajetit të Allahut وكان الله على كل شيء مقيتا Allahu në çdo gjë është për çdo gjë është muqit ka thënë disa وكان الله على كل شيء حفيظا ka thënë disa se ka kuptimin se Allahu është hafidh hafidh domethan kujdestar dhe dëshmitar i çdo gjë që ka ndodhur njeriu gjatë ditës dhe kjo transmetohet për Ibn Abbasit dhe nxënësit të tij Mujahidit Dërsa thët të bëriju Pashtë të komentatori Koranit Wasawab min hadhi l-aqwal Me drejta për këtyre fjallëve Se i bërjen edhe disa fjallë tjera që ka e janë than Disa për fjallë është el-Qadir Në me than caktus Disa kanë than është el-Wahib Dhanës Thët me e sakta është Se fjalla el-Muqit ka qëllimin el-Qadir Në me than caktus I gjithë asaj që ka njeriu e mërë gjatë ditës Nga ushqime ose diçka që ka i traktan nga furnizime Dërsa Sheikh Uthejmini, rahimahullah, fjallën al-muqit e ka allogarit për emrave të Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu precisive të Allahu të është al-mekr. Al-mekr është ingjashëm me kuptimin al-kejd që kemi përmenë që do të tëtë kurth. Allahu subhanahu ka precisia ti që përnë kurth, si që është cilësia Allahu të edhe al-khida, mashtrim. Në tëtë Allahu subhanahu edhe kemi thonë se kjo është një regull për kredit vazhdanë, sikur për cilësia e istihzas daljes, sikur cilësia mekrit, sikur cilësia kejdës, kejdë sikur cilësia el-khida, kejdë këta ka një regull se Allahu subhanahu edhe cilësot me këta cilësi, kur flitet për mbrojtje të Allahu të ndaj besimtarët, kur Allahu mbron besimtarët, kur mushrik mundohën mu talë me besimtarët, Allahu talët me ta. Mi postuhet se Allahu gjithmonë është talës, po kemi thënë se ose kur mundohën ato mi mashtru besimtarët, Allahu i mashtron kafirat, kur mundohën ato mi bëkur tha besimtarëve, Allahu u ban atyne. Në dhe vetëm këtë rast, Allahu subhanu wa cilësot me këtë cilësi. Po smundve si që kemi thënë se prej rregullave cilësive është se nuk mirret nga cilësia emri. Do thotë nuk quhet Allahu kurthaxhi, nuk i thuhet Allahu se është kurthaxhi. Nga se në rastin kur mushrikët doin besimtarët mi mashtru ose me të mutall me ta ose mi u bën kurtha, atëherë çka thojmë? Allahu subhanahu u ban kurtha atyna. Them kurtha, nga se këtë rast është drejtësi. Kemi thënë, kjo është drejtësi. Për shkak se kur mundon ata mi bëj dikujt zullom, Allahu i mbron besimtarët me çteti. Atëherë kjo është drejtësi. Mi po mi bën kurtha dikuj kur ai nuk bën kurtha, kjo është zullom. Andaj në këtë rast Allahu nuk është gjithmonë nuk bën kurtha, po bën vetëm atyre të cilët mundohen mi bën Allahu subhanahu wa taala kurtha, dhe kemi thënë se prej emrave të Allahut nuk është al-makir, do të thotë kurthaxhi, mi po kjo cilësohet vetëm kur flasim kur Allahu i mbron besimtarët në kundër kafirëve. Siç është prej cilësive të Allahut al-mulku ose al-malakut, ndërsa prej emrave të tij al-malik والملك نظرت ديات يعني امرة الله الملك والملك تطال الله قل اللهم مالك الملك ثوي اوزت سندوسي او سبوسدوسي اي سنديمت برنار اي سنديمت ده سا ملك ده مثلا سندم سيس قال سورة آل عمران اذ باش سورة القمر في مقعد صدق عند مليك مقتدر نمين امبريتت تجد فوتشم فيالا ملك ده مثلا شبر امرة الله ملك që të thot mbret ose sundus. Po ashtu fjala Allah surat al-Hashr ayat 23, Wallahu alladhi la ilaha illa hu huwa al-Malik. Allahu është ai vetmi që meriton adhurimin, ai është mbreti apo ai është sundusi. Në të emrave të Allahut është al-Malik dhe është al-Malik, në të tjerë të emrat të Allahut që është janë përmend në suratul Qamar, po ashtu edhe në suratul Hashr, dhe sa për cilësive të tij se ai është pronar i sundimit. Transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu, domethënë argumentet janë këto nga Kurani, ndërsa nga hadithi transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Yaqbidullahu tabaarak ta'ala al-ardha yawm al-qiyamati", ditën e kiametit Allahu subhanahu wa ta'ala merr tokën krejt ngrusht. "Wa yatwi as-samaa'a bi yamiinihi", dhe i palon qiejt i palon në anën e djathtë të tij. Me dorën e tij djathtë. "Thumma qul", pastaj thot, "Ana al-malik", un jam sundusi, un jam mbreti. "Ayna al-muluku al-ardh?" ku janë mbretat e tokës, transmeton Buhariu edhe Muslimi.
Po ashtu prej cilësive të Allahu subhanu wa ta'la, se da ka polemik me isën e ulemava, el-melel. El-melel në të mërzi. Kërë në hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, aleikum bima të tikun. Mundoni, bëvani ibadet, asa keni mundësi. Fe wallahi, pasha Allahun, fe wallahi la jamellu, la jamellu Allahu hatta temellu. Sa Allahu nuk mërzitet deri sa ju nuk mërzitene. Allahu nuk mërzitet deri sa nuk mërzit. Ka polemik mes ulemave shpjegimin e këtij hadithit. Klasën do të thonë problemet e al-sunnetit, disa nuk e kanë propri cilësive të Allahut e kanë shpjeguar hadithin se Allahu nuk mërzitet në shpërblimin e veprave të juve dhe sa ju nuk mërziti nga veprat e juve. Ebu Ishaq al-Harbi kur flet për fjalët e huaja, në më thëtë fjallët e panjohra, e shpjeganë thëtë, fe ke enë në lma'na la e mellu min thewabi amalikum, Allahu nuk mërzitet nga shpërblimi i veprave t'juve, hatta te mellu min el amel, dhe isa jo të mërzitin nga vepra, nga i badeti. Këtë mërzit, atë dënë thëtë Allahu e ndalë shpërblimin. Në të thëtë Shekhu Uthejmini, rahimahullah, Pre ulemave ka të cilë kanë thanë se kjo është prej argumenteve se Allahu e ka këtë cilësi, el melel. Lakin, melelu Allah lejse ke melel makhluk, mi për kjo cilësi, el melel, mërzia, nuk është së kur krijim këtë cilësia e krijesave, dhe më thanë njerëzve. Inë el melel makhluk në kësun, sepse mërzia të kë njerëzit, kjo cilësi të njerëzit është munges e njerëjut, li enu jedullu ala sëmi vë dëgjri min hadhe shi, nga se flet për humbjen e shpresës të njeriu akton dhe mërzinë e tij nga vepra, amma malalullah, ndërsa kjo cilësi el malal, meleli Allahut, domethënë kjo mërzia Allahut, thua kemalun, është plotësi, nuk është mungesë, kemal walaysa fi naqsun, dhe nuk ka mangësi. Dhe kjo vazhdon sukur me cilësitë e tjera që flasim për cilësitë e Allahut, se cilësitë e Allahut të gjitha janë të mira dhe të bukura dhe asnjëna s'flet për mungesa se Allahut i mungon diçka, përkundër se flasin se Allahu ka të gjitha emra dhe cilësitë e tij të bukura dhe nuk ka mungesë. Nësa disa prej ulemave thotë Sheikhu Uthejmini thotë kanë thënë la malu hatta tamallu, nuk mërzitet derisa nuk mërziti. Yuradu bihi bayan annu mahma amilta min al-amal kopar çallëm se sado që të veprosh ti nga veprat, fa inna Allahu jazika ali, Allahu të shpërblen ty për ato vepra, fa'mal ma bada laka, andaj vepro sa ke mundsi ti të veprosh. Në thotë njëri kuptim që e kanë dhënë ulemat është se ti sado që të veprosh, Allahu të shpërblen për ato vepra që i vepron të mira. Dërsa kuptimi i dit, në thëtë është kuptimi jashtëm i hadithet, se veproni sa keni mësin nga veprat e juve, se Allah nuk mërzitet dhe sa ju nuk mërzitet nga veprat e juve. Në thëtë, si pas njënit kuptim, është se Allah e ka këtë cilësi, ndërsa kuptimi i dit e komentojnë ndryshe, që në thëtë nuk ja përshkujnë Allahot këtë cilësi, Allah edhe në mësë mirë. Prej cilësive të Allah subhanu wa tala është el mihal, thëtë Allah, wa hum ju gjadilune filla, wa hua shedidu el mihal. Kafirat polemizojnë për Allahun, wa huwa shadid, ndërsa nuk e dinë se Allahu subhanahu wa taala shadidul mihal, ka kurthe të mëdha, ka kurthat e mëdha Allahut, të forta. Në thot fjala mihal ka ardhur me këtë kuptim, siç e ka përmend Al-Zahriu në librin e tij Tahdhibul Lugha, thot Kutaybiu fi qouli la azza wa jall, flet në këtë fjalën Allah wa huwa shadidul mihal, ay shadidul kayd wal makr. Në thot ka kurthën e mëdha të fort Allahu subhanahu wa taala. Dhe me këtë Sheikhul Islam Ibn Taymija në akidën e tij El-Wasitiyya me këtë ajet e ka shtyje në cilësitë ku ka fol për mekrin dhe kejden, do të thotë për kurthat se Allahu ka për cilësive të tij që bën kurtha, e ka shtyje edhe këtë ajet dhe kësaj fjale mihal ja ka dhënë këtë kuptim se Allahu subhanahu wa taala ka kurthat e mëdha dhe cilësia e tij është el-mihal. Për cilësive të Allahu subhanahu wa taala është el-mannu wal-minna, dhe pra emrave të Allahut është el-mannan. Tëtë Allahu, lëkad menë Allahu alë lëmu'mininë, ndërsa fjole menë dhe të tëtë dhurat e randë, dhurat e madhe, e randë. Tëtë Allahu, lëkad menë Allahu alë lëmu'mininë, Allahu ka dhënë dhurat të madhe besimtarve, idhë ba'ëth e fihim rasulan, pasi që ka dërgun mesin e tyre për nga mbar, min elfusihim, e ka dërgun nga ata. Surët e Al-Imran e jetë 164. Pashtu fjala Allah surët Ibrahim e jetë 11. Walakin Allah e munu ala men jesha'u min ibadih, por Allahu i jep dhurata kujt dën nga robërit e tij. Ndërsa argumenti nga hadithi është hadithi Anas radhiyallahu anhu,
Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë në lutje: Allahumma es'aluka bi anna lakal hamd, o Zot, të lutem ti dhe se ty të takojnë lavdata dhe falëndrimet. La ilaha illa ant, nuk ka të adhuruar përveç teje. El Mennanu, dhrues. E ka quajtur Allahun El Mennan. Do të kjo hadith është argument se prej emrave të Allahut është El Mennan, bedi'u semawati wal ard, shpikës i qiellve dhe i tokës. Po ashtu në hadithin e Abu Sa'idit al-Khudrit, ka arse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dalë një ditë te sahabët dhe i ka gjetë ul, janë bërë rreth dhe kanë biseduar. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka pyet: Ma ajlasakum? Çka është ajo që ju ka qit këtu nini ulën? Ka thonë: Kalu jalasna nadhkurullaha, jemi ul pe përmendim Allahun, wa nahmaduhu, pe falenderojm ata, ala ma hada ma hadana lil islam, për atë që Allahu na ka udhëzu neve në islam, wa manna bihi alaina, dhe na ka dhuru Allahu këtë dhurat. Ndot, ja kanë cilësu Allahut me këtë cilësi dhanje dhuratës. Ndot, Allahu subhanu wa tëra është men, e ka këtë cilësi el men. Tët Ragib el Isfahani në libën e tij el Mufradat, el minna el ni'metu thëkila, el minna dhe në tët dhurata e randë, dhurat e madha. Kjo është ose me vejpër, ose me fjallë. Ajo është ka është me vejpër, është Allahu subhanu wa tëra, që Allahu ka dhanë vejpëra, në dhanë ka dhanë dhuratat më dhe kjo është me vejpëra. Ndërsa me fjallë, është gjithmonë e keqë, nëse është mesin e njerëzve, që do në tëtë, ja jep dikujt diçka, ose nuk jep, po ja përmendi njerëzve dhuratat, ndërsa s'ke bo me fjallë, ose ja ke dhanë e i thua njerëzve, kjo është e keqë. Ndërsa nëse e ban me vej, pra ju jep njerëzve e nuk flet, kjo është e mirë të kënjerëzit. Ndërsa me fjallë, bahat e mirë, vetëm nëse dikujt ja ke dhanë, e pastaj ta këthen me të këqia, nuk ta din asë njëherë. Atëherë, këtë rast i lejohet muslimanit mja përmenë se unë t'i kam bërë disa të mira atë i përëzën. Ndërsa në rast e tjera, se Allah se përmenë jep mira besimtara, akën, dhe kësa i thut el men, se si Allah që jep dhurata më dhoja besimtara. Ndërsa, mesin e njerëzve, kjo menni, kjo përmendja e dhuratave që i ipet njën i tjetet, nuk lejohet, nuk është e mirë. Është e mirë me vej për ti me bo, ndërsa nuk është e mirë ti me përmend se çfarë ke bon, ke dhon. Po ashtu prej cilësive të Allahut është An-Nasir. An-Nasir, ndërsa prej emrave ti është An-Nasir. Të dhjet e kanë një kuptim, ndërsa fjala An-Nasir nuk është emri i Allahut, sigur të na këndi gjuhu dikush, pas e mbotën arabe, thirën Abdun Nasir, Rab i Nasir, i Nasiri, që të në thotë ndihmus. Mi për nuk ka argument se emri i Allahut është An-Nasir, është cilësia ti Nasir, mi për nuk është emri, andaj nuk thuhet Abdun Nasir, nuk thuhet Abdun Nasir. Nësa mundet me thonë Abdun Nasir, Abdun Nasir, se emri Allahut është en Nasir, e nuk është Nasir, edhe pse e ka një kuptim. Për shkak se na kur thëjmë Abd Robi Filanit, e Allahut Subhanu Wa Tala, dhe përmendim do një emrë të Allahut, në këtë mënyrë adhurojmë Allahut Subhanu Wa Tala. Nësa adhurimi Allahut, në emrat e ti kur të bojmë, dhe të bojmë me emrat cilat aj e ka mërtu vetën e ti. Ane pasi që nuk e ka mërtu me emrin Nasir, nuk lejohet që njerëzit me alon dikujt emrin Rob i Nasir, Abdun Nasir, po lejohet ta quajnë të emërtojnë Abdun Nasir. Abdun Nasir, nga se Nasir është emri Allahot, ndërsa Nasir nuk është emri Allahot, po është vetëm cilësia Allahot, subhanu wa ta. Tëtë Allahu, belillahu me ulakum me vëkhejru në nasirin, Allahu është miku i juaj, me vëkhejru në nasirin, dhe aje është ndihmusi më i mirë. Dhe në thotë, aje është miku i juaj që ndihmon, dhe aje është ndihmusi më i mirë. Po ashtu surat al-anfal, wa in tawallu fa'lamu anna allaha mawlaku, nëse u akthejn shpinën njerëzit, dinë se Allahu është ndihmusi juaj dhe miku juaj, ni'mal mawla wa ni'man nasir, sa mik i mirë është Allahu, wa ni'man nasir, dhe sa ndihmues i mirë është Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu fjala Allahut, in tansurullahi yansurukum, nëse ndihmoni Allahun, Allahu ndihmon ju, yansurukum, ju ndihmon ju, ndonëse kush ndihmon fejen Allahut, Allahu ndihmon ata. Idha jaa, po ashtu fjala Allah, idha jaa nasrullahi wal fath, kur të vjen ndihma Allahut dhe fitoria. Në ndot për cilësive të Allahut subhanahu wa taala është an-nasru, në ndot an-nasir, dhe emri i tij është an-nasir. Siç ka ardhur në hadithin e Anas radhiyallahu an, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Allahumma anta adudi, o Zot tije ai që më forcon mu, wa anta nasiri, dhe tije ndihmuesi im, nasiri. Precisive të Allahut subhanu wa ta'ala është nëzul, zbrita, si që kemi përgjith një predersa o njën për vlaznimi cili ka pyjtë rrët kësaj cilësia dhe kemi thonë se dhe të vjen me rrët. Në dhe precisive të Allahut është zbrita. Tëtë në hadithin se në transmiton Bukhariu dhe muslimi,
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njanzilu rabbuna ila samai dunya kulla lejlatin hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir. Për çdo nat, Allah subhanahu wa zoti e në thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, zbret në qiellin e tokos, qiellin e kësaj bote, kur mbet një e treta e fundit, domethënë natës. Në të natë kohë zbret Allah subhanahu wa taala, ndërsa të gjithë e dinë se zbrita është prej lart poshtë. Në thot Allah subhanahu wa taala zbret në qiellin e tokos, e se t'jep me kuptu se Allahu është lart, e pastaj zbret në qiellin e tokos. Në thot nuk e di mënyrën se si zbret Allah subhanahu wa taala, nga se nasti cilësi të Allahut nuk e di mënyrën, e kemi përmendur disa herë ndërsa tona, po pasi është puna akides, patjetër na duhet me përmend shpesh herë që mos marron gabime njerëzit. Në thot Allah subhanahu wa taala zbret në qiellin e tokos dhe mënyrën e zbritjes nuk e di, siç nuk e di mënyrën e çënjes ti ose ndonjë cilësi tjetër ti. Në thot fjala në cilësi ose sukur fjala në çënje. Në thot masi nuk di me fol për çënjen e Allahut vetëm atë që na ka lajmëruar Allahu, atëra edhe në emrat në cilësit e Allahut flasim pashto. Thojmë në cilësit ata që e thojmë në qenje. Thojmë se Allahu ka qenjen e ti, gjithashtu thojmë se Allahu ka cilësit e ti. Ndalemi nuk flasim për mënyrën e qenjes Allahut, për formën, nuk flasim për ata, gjithashtu nuk flasim për formën apo mënyrën e cilësive ti, nga se Allahu për ata nuk në kalemru. Flasish për mënyrën se si Allahu zbret në qilën e tokës, dhe tëtë me folë për Allahun pa dituri. Ta mohësh cilësi në Allahut, në të tëtë mohim i emrave, ose fjallëve të Allahut, ose fjallëve të pejgamberit, sallallahu alajhi wasallam. Në të tëtë besimtari është i mesëm, pasus i sunetit. Pra në atë shka ka ardhë nga pejgamberi, sallallahu alajhi wasallam, ashtu që shka ardhë, ndërsa nuk hin me folë në atë shka Allahu nuk e kalem. Për shak se mënyra e njohjes, kësaj nuk ka mundësi më njohë vetëm se nga dy rrugë, rruga e Kur'anit ose rruga e sunetit. Pasi nuk na ka ardhë në Kur'an as në sunet për mënyrën e çënjes as cilësive të Allahut, atëherë neve na mbet mundal, po vetëm se me i besu në atë. Në të prej cilësive të Allahut është zbritja. Allahu subhanahu wa taala zbret në qiellin e tokës. Kemi përmendur se prej cilësive të Allahut është ngritja e tij mbi arsh. Ngritja e tij mbi arsh. Zbritja e Allahut nuk është sikur zbritja e krijesave të tij. Siç dallon një njeri i smut kur zbret për një vendet lartë poshtë, nuk është zbritja e tij e njëjtë me një njeri që ndosh. Për sa të dit janë njerëzi. Pastaj pikë vendesin e krijesave. Zbritja e një hajvanati prej një vendi të lartë të poshtë nuk është e njëjtë me zbritjen e njerit. Zbritja e ndonjë mjeti, akson aeroplanit ose ndonjë makine ose ndonjë vetur, nuk është e njëjtë me zbritjen e njerit ose ndonjë kafshës. Do thotë kur krijesa vetëm emrin mbet kuptimi i përbashkët, edhe emri se zbritën, zbritja jashtë zbritje kjo. Mipas do të thotë që edhe mënyra është e njëjtë. Pa Allahu ti takon shembulli më i lartë. Andaj s'kemi mundësi me folë se si Allahu zbrit, mi po besojmë se Allahu zbret qiellin e tokës. Dhe kjo nuk e ka të kuptimin që ka e kon krijesa. Në thotë të krijesat, nëse thëjmë se filani ka zbrit prej katit parë, prej katit dytë, në katin e parë, kjo do të thotë se ki person në katin e dytë ma nuk ashtë. Zdo të thotë këtë kuptim me pasë edhe ta Allahu zbrit e ti në qiellin e tokës, se kjo do të thotë hum cilësia e para Allahut, se ne kemi përmejnë me herët se aja është mbi arsh. Po thuhet Allahu zbrit qiellin e tokës, po është mbi arsh, po Allahu është prapë mbi arsh. Pse cilësinë e Allahut subhanahu wa taala na nuk kemi mundësi me kuptu. Vet atë që Allahu na ka lajmëruar. Na thot besojmë se Allahu është mbi arsh dhe zbret në qiellin e tokës natën e fundit. Dhe kjo është përgjigje për gjithë ata të cilët mendojnë me shtit dëshime. Për shembull, për dyshimeve të cilët janë sot i shtin të tretë, ose ajo se toka është rrumbullakët dhe se njerëzit prej një vendi drita dhe nata dalën prej një vendi në vend tjetër. Në thot, me një vend është ditë, me një vend është natë, atëherë nëse këto çish zbrit Allahu këto, e atje nuk ka zbrit. Dhe sa një qiell është, ne nuk po flasim kë kur i bën këto pyetje këto njerëz se fusin këto dyshime, shkaku rrjedh nga ajo se këto kanë bën krahasime mes zbritjes njeriu dhe krijesës. Dhe kanë menduar se zbritja e Allahut është sikur zbritja e krijesës. Duke mendu se si të zbret Allahu të na në fundin e natës, pa tjetër do të me konë me pas zbrit edhe në vend tjetër ku është ditë. Nuk është pa tjetër, se ne nuk imi të folë për krijesa, imi të folë për Allahun subhanu wa tala. Zbrita Allahut nuk është sikur zbritja e tjere. Allahu zbret këtu në fundin e natës, bjesën një tretën e natës fundit, ndërsa nuk bret në vendin tjetër ku është ditë. Pse zbritja e tij nuk është sikur zbritja jon. Allahu ka mundësi me zbrit me një anë, edhe mos me zbrit tjetrën anë.
Dhe kjo është cilësia e Allahut subhanahu wa taala, dhe ai është mbi arsh edhe në atë kohë kur ai zbret. Do. Siç ka përmendim në temia flet për këto çështje, do të thotë cilësia e Allahut është njeriu me i krasu me krijesat e tij, s'është në gjendje mi kuptu. Andaj do të mi besu edhe mos me hi me bokrahasime, se nëse del bën krahasime me krijesat, ka mundësi me dal dalalet, dhe gjitha sektet të cilët kanë dal dalalet, kanë humb rrugën, është kaku i tyre se kanë bë krahasime mes Allahut dhe krijesat. Në thot në fillim kur kanë lexu Kur'anin dhe Sunetin rreth cilësive të emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu wa taala, kanë mendu me besue qysh kanë ardhë. Dhe kur kanë fardhë me lexu këta ajetet, ata hadithet ku flasin për zbritjen e Allahut ose për dorën e tij ose për syrin e Allahut ose për këmbën e tij, kanë këtë cilësi të Allahut subhanahu wa taala, kanë mendu nëse i themi këto, nëse Allahu t'ia cilësojmë ose martojmë Allahun me këto emra ose me këto cilësi e cilësojmë, kanë thonë e përgjasojmë me krijesat. Kështu kanë mendu. Dhe kanë dashur me ik saj mës më ra në atë çka është e keqe përgjasimin me krijesat. E çka kanë bë? Kanë ra edhe më të keqen. Kanë mohu pastaj cilësitë të Allahut subhanahu wa taala. Në atë tukë ik prej sherrit kanë ra prap në sherr. Fillimisht gabimi i tyre kanë se kanë krahasu me krijesat. Allah ka thonë lejse kemi të lishë. Në atë nuk i ngjan askush. Për të kuptuar emrat dhe cilësitë të Allahut, fillimisht duhet ta kuptosh këtë rregull, se Allahut nuk i ngjan askush. E pastaj mundesh me kuptu emrat dhe cilësitë e Allahut. Nëse këtë rregull e ke lënë, dije se bën gabime. S'ke mundësi me kuptu emrat dhe cilësitë e Allahut. Në rregulla e parë për të kuptu emrat dhe cilësitë e Allahut është që duhet të di se Allahut nuk i gjon askush. Kur ta kuptosh këtë, pastaj këtë le ti kimë kuptu. Ata rregullën e parë kanë rënë. Në rregullën e parë se kanë marrë parasysh me shikues se Allahu subhanahu nuk i gjon askush. Pastaj kur kanë filluar me lexu emrat dhe cilësitë e Allahut, s'kan çën gjendje me kuptu. Edhe andaj kanë ndarë dhe i kanë mohu cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Andaj Ibn Taymija rahimahullah i ka thelsua këta njerëz, siç thot Ibn Qayyim rahimahullah, al mujassimu ya'budu sanama wal mu'attilu ya'budu adama. Ai i cili e përshkruan Allahun, e cilson Allahun edhe ngjan me krijesat e tij, ai bën ibadet put. Sa e si t'ja nisë me gjasu me krijesat e ti, Allahun subhanu wa ta'ala, ka muhu këtë fjallë të Allahot, në cilën dhëtë Allahot, se si ati nuk i në gjanë askuj. Askuj. Në thëtë, e ka bo ose njëri, se që ishë kanë arë mëgjësime, i kanë thirë një prese, i kanë është mëgjësime, cilët e kanë cilësu Allahon, i kanë dhënë Allahot subhanu cilësit njërit, dhe kanë përshu se Allahon është njëri, komplet sikur njëri. Dhe kanë besu se dora Allahot e sikur dora e njërit, syni Allahot e sikur syni njërit, dhe kjo është kufër. Në thëtë ai cili bën këtë gjashmëri mes Allahot e robit, në thot ka bo ibadet put, thot Ibn Qayyimi, ndërsa ai cili ka mohu cilësitë e ti ka bo ibadet atë që se ekziston. Andaj kur kanë fol ulemat e sunnetit, ja kanë cilësuar Allahut këtë cilësi dhe prej cilësive të Allahut se Allahu është lart, është mbi arsh, janë çu sektet dhe kanë menduar se pasues të sunnetit janë të i përshkruajtur Allahut, t'i cilësuar Allahut një send, a janë zhvendi se Allahu ka vend. Njerëzit kanë vend. Do të thonë çdo sen që ka shmëri në dunjas ka vende. Dhe tash ti nemi ul dhe ke vendi kur qëndrojmë na, është vend. Ai që qëndrojmë në një vend atje është vend. Dhe kur kanë thonë pasuesit sunetit se Allahu është mbi arsh, kanë menduar se këto njerëz janë të cilësu Allahut vend dhe janë të bën ngjashëm me robrit me krijesat të cilët kanë vend. Kanë thonë Allahu nuk ka vend. Andaj Allahu s'është mbi arsh. Se mbi arsh, e këton kur ka thonë mbi arsh, kanë thonë është vend, dhe Allahu nuk ka vend, dhe kanë ikë prej kësaj. Edhe tashti, kur ishë parashtru pyetja se ku është Allahu, s'kanë mujtë me thonë se Allahu është këtu ose është ati. Pasu se sunetin ka thonë Allahu është mbi arsh, se ka thonë Rahmanu alel arsh istawa, Allahu është ngrit mbi arsh, i lej jes adul kelimu të tajib, ta aj ngritet fjala e bukur, fjala la irla, fjala e mirë ngritet të Allahu. Wal amalu s-salih yarfa'u, dhe veprën e mirë ngrit Allahu. A amintum man fis sama', do amurrat garanc sa sigurut nga ai që është në qiell. Subbih isma rabbikal ala, Allahu i cili është më i lartë, thon është i patmeta. Do thot i kanë ikëtyre kuptimeve të cilat janë gjuhësore, të cilat do të mi kuptojë besimtari i qartë se Allahu ka prun Kur'anin në gjuhën që ne kanë kuptuar ai popull dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.
Kanë thonë Allahu s'ka vend. Tash kur i kanë pyet ku është Allahu, njëherë ka qenë sekte e parë që i thot Ibn Qayimi Mu'tazilit, të cilët kanë thonë se Allahu është çdo vend. Pas kësaj e kanë pa këtë dalalet e Ash'arit, kanë ardhur më vonë Ash'arit kanë thonë jo, Allahu s'ka vend. Se si thush Allahu ka vend, do të thotë Allahu është në çdo vend, edhe në fliqësina, do të më thonë se Allahu është aty. Nëse Allahu është i lartë nga kjo, se ti vetes nuk ja po shkruan ata, nuk ja cilson. Çish ka mundsi Allahu të më cilsua ata se Allahu është në fliqësi, se edhe fliqësina është vend. Kanë thonë Ash'arit, jo, Allahu nuk ka vend. Atëherë kur janë kthy kanë pyet, ku është Allahu? S'kan pas përgjigje. Nëse i ke thonë Allahu, prandaj Ibn Qayyim thotë se çdo arab me e veten, pasi që kanë thonë i kanë pyetën një rast, ka thënë ka ndodhur me Ibn Qayyim, i ka pyet ku është Allahu, a është mbi ju? Kanë thonë jo, se mbi ata, mbi neve është vend. Çka është mbi ne është vend? Ka është ndër ju? Kanë thonë jo, se është çka është ndër ne është vend. A është nënën e djathtë juaj? Ka thonë jo, se më thonë është në nënën e djathtë, pe cilësohet Allahu të vend. A është nënën e majt juaj? Ka thonë jo, se nëse thonë është vend. Ka thonë a është brenda kësaj bote? Ka thonë jo, se është vend edhe brenda botës. Ka thonë a është jashtë kësaj bote? Sipas atyre prapë është vend. Ka thonë jo, s'është. Ka thonë Ibn Qayyim, sikur me vetë një njeri thjesht të arab me i thonën ne cilso atë çka është Adem, se gjuna arabe Adem do të thonë se çka ekziston. Ai mençur i ka më thonë se një sens çka nuk është para ty, as nuk është mbas ty, as nuk është nën djathtë ty, as nënën e majt ty, as nuk është mbi teje, as është nënën teje, as nuk është në brenda kësaj bote, as nuk është jashtë kësaj bote, ai sens është çka nuk ekziston. Por ata të cilët kanë mohuar cilësitë të Allahut janë të bëj ibadet atë çka ekziston. Nëse e pyeta, "A është Allahu?" thotë, "Po, është." Mirë, po këta vetë ku është Allahu? Thotë, "Nuk është nart, nuk është poshtë, nuk është brenda kësaj dhunjo, nuk është jashtë kësaj dhunjo, atë s'ekziston." Andaj ka thonë Ibn Qayyim, sa e cili të gjason Allahu me krijesat e ti, bën ibadet, putin, e ma e cili mohan cilësitë e Allahut, a bën ibadet, ata shka se eksiston. E bën ibadet, ata shka se eksiston. Se Allahun, e thot Ibn Qayyim, ju Allahun, Zotin e ju cilën e bën ibadet, pe e cilësoni me cilësitë ati shka se eksiston, pas taj për e bën ibadet. Shka është përgjigje, pse ata kanë ranë këta? Ta asendet nuk i kanë kuptua, se vendi është krijesë. Vendi është krijesë. Kjo botë çka është? Është krijesë. Pas së botës është qielli. Është qielli. Është krijesë. Mbi atë dhe është vend. Mbi atë është qielli, qielli i dytë, pra pas vend. Dhe shaka mes atyre janë krijesa dhe është vend. Pas asaj është qielli i tretë, pra pas vend, dhe mes asaj aty është vend. Derisa vjen qielli i shtatë. Krejt në këtë janë vende. Mbi ata është arshi Allahu subhanahu wa ta'ala. Mbi ata është arshi Allahu subhanahu wa ta'ala. Krijesat ku përfundojnë? Përfundojnë me arshin. Mbi arsh, a ka krijes? S'ka krijes mbi arsh. Në të mbi arsh nuk ka vend. Allahu është mbi arsh. Mbi arsh nuk ka vend. Si krijesat përfundojnë me arshin. Vendi është krijesë, sikur ta kishin kuptuar këtë se vendi është krijesë dhe me arshin përfundojnë krijesat, atëherë s'kishin pas mundësi me na thonë neve se ju pi cilësoni Allahut vend. Ngase vendi është krijesë dhe përfundon me arshin, mbi arsh nuk ka krijesë, është vetëm Allahu krijuesi gjithçka. Mesor, në thot, është shumë më rëndësi rregullat në kuptimin e emrave të cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Se mos kuptimi i rregullave i ka qenë gjithë asaj këtë fraksionet që kanë dalë nga rruga e drejtë kuptimi i Kur'anit dhe Sunetit. Në mënyrë jo, a u thënë direkte, kanë mohu Allahun subhanahu wa taala. Mos me pasqen dyshime të cilat i kanë ulemat flas. Mos me pasqen dyshime të cilat i kanë besimtarët e Ahlis Sunetit, të gjithë ato sekte të cilat i kanë thënë këtë fjalë i kishin llogarit mos besimtar. Mes me paskon dyshimet. Mi po ulemat kanë thonë përshka këtë dyshimeve të cilat i kanë, shpjegimet e gabushme që janë ba, dhe njerëzit janë diku për e tyna, arsjetohen me i se njerëzit të humbër, cilët kanë humbë rrugën, mirë po mbesin prapë besimtar, mëkatar, në të tëtë nga ometi për nga mberit, sallallahu aleyhi vësallam. Në tëtë, prej cilësive të Allahu subhanu atara është, se a i zbret një tretën e natës. Dhe nësë kemi mundësi me i kuptue mënyrën se si zbret, se Allah nuk në ka lemru, andaj flet Ibn Qayyim se ditën e kiametit, të gjithë njerëzit besimtartë
do t'jenë me Allahun vetë. Të gjithë besimtarë do t'jenë me Allahun subhanahu veç e veç. Në dhe si cili prej neve kam e bisedu me Allahun vetë. Të gjithë njerëzit ditën e kiametit. Edhe Allahu kam e kanë të njëtën kohë me të gjithë. A ka mundësi me kuptu këte? Ska mundësi në me kuptu këte nëse me të krijesat kjo nëse jetë me mu, ska mundësi me kanë me të gjithë. Me kanë vetë me muat njëtën ko, edhe të njëtën ko me kanë me gjithë. Ska mësi këtë e kërjesat. Mi bokadi që ka shkaj afërsohet, të t'i bënutejmija, hana, natën, gjithë njerëzit ndahën veç me të, njëtën ko, hana ashtë me gjithë. Kjo është kërjesa Allah subhanu wa ta'ala. Kur ka mësi një kërjesa Allah subhanu wa ta'ala me kanë, shembulli Allah të shmaj larti, s'kemi mësi në me kuptu. Allahu ka mësi me gjithë me kanë ditën e kiametit veç e veç, edhe njëtën kohë me kanë me të gjithë. Të gjithëve më ju folë njën nga njën, gjithëve më ju folë njëtën kohë, afëtën edhe njëtën kohë me si cili më kanë veç e veç. Kjo është për cilësive të Allahu subhanu wa ta'ala, dhe që në fletë për madhërinë Allahu subhanu wa ta'ala, se ati nuk i përgjanë asë gjanë dhe s'ka mësi dikush mi ikë Allahu subhanu wa ta'ala. Apo shpirti, thot Ibn Taymija, rahmetullah alej, shpirti, kur vdes njeriu, shpirti ngritet në qiellë. Në tjetën ko, ka lidhje me trupin tokë. Shpirti ngritet në qiell, ka lidhje me trupin tokë. E kur krijesa Allahut ka mundësi, mu ngrit në qiell, Allahu ngrit qiell, e të njëjtën ka lidhje me trupin tokë, si s'ka mundësi Allahu me zbrit në qiellin e tokës, edhe të njëjtën ko me kon bi arsh. Ka mundësi, Allahu ka shembull, walillahi al-mathalu al-a'la. Allahu t'i ta kanë shembulli më i lartë, s'kemi mundësi na me kuptu këtë mënyrën se si, andaj mu fut në më fol për mënyrën vetëm se dalim dalalet në humbje dhe s'arrim asgjë, andaj na mbet besimin atë që ka ardhur Kur'ani dhe Suneti, duke mos u fut në atë që nuk na ka ardhur dituri rreth asaj, se përndryshe është e folur në atë që nuk kemi dituri, me fol për Allahun atë që nuk e dimë. Përcilësive të Allahut subhanahu wa taala është an-nisyan. Nisyan ka dy kuptime në gjuhë. Njëna është harres. Njëna prej kuptimeve është harres dhe kuptimi i dytë është lanje. Lanje. Me këtë kuptimin lanje është cilësia e Allahut. Me kuptimin harres nuk është cilësia e Allahut subhanahu wa taala. Ka ardhur në Kur'an surat al-Arab, "Fel yawma nansahum ditën e kiametit Allahu thot kafira, fel yawma nansahum nasad yuharrim yuwa kama nasu liqa'a yawmihim hadha." Siç e kanë pas harru ata këtë ditë. Nasullaha fa nasiyahum. I kanë harru Allahun, Allah i harron ata. Do thot, e kanë lënë Allahun me këtë kuptim. Do thot, fjala nisyan, cilësohet Allahu me nisyan me kuptim lënje. E kanë lënë Allahun edhe Allahu i le ata. Fa dhuku bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Sistat Allahun ditën e kemi thot, dhe shijone dënimin bima nasitum liqa'a yawmikum, për shkakun se ju e keni harru takimin që e keni këtë ditë me ne. Hadha inna nasaynakum, se na ju kemi harru sot ju. Sot ne ju kemi lënë ju. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ذا يثوت صد نا يهرم يو چيش يو نكني پاس هارو نيفه دو ثوت نا صد يو لايم يو چيش نكني پاس هارو يو تاكيمن نكت ديت قارن حديث ابو هريره رضي الله عنه پر كونفليت پر سه دو تا شوهيم الله سبحانه وتعالى نديتن قيامته اثوت پیغمبري صلى الله عليه وسلم بيس حديثت ان الله القى العبد فيقول ديتن قيامته الله تكن روبن dhe i thot, edhe nën të enë ke mulaki, a ke mendu se do të takohesh me mu? Fe kulu la, thot ja, s'ka mendu se do të takona me ti. Fe inni ansa ke kema nësiteni. Allah i thot, onë e sot, të lanë ty, që ashtu që më ke harru mu. Këtë lanë ty. Dhe në thot, fjala harrejs, e ka qëllim e këta, jem të lanë me dituri, andaj kjo nuk është harrejs, se harrejs është një send, qka te e ke ditët ka shku, ka ikë. E ke pas në tru e të ka ik. Ndërsa këtë Allahu po i thot, ndërsa ka hadithi kuptohet se po të la, nuk e ka qëllimin po të harroj. Fa inni ansaka. Sa Allahu thot, a ke mendu se do të takosh me mua? Ai thot jo. Allahu thot tash ti un po të harroj ti. Do thot tash po të lanë ti, jo se po harron. Allahu po e sheh. Jo se po harron, po do thot un sot po të lanë ti. Do thot fjala nisyan, çka ka ardhur në Kur'an dhe Sunnet, e që i cilson Allahu veten e tij me të, nuk është kuptimi harres, se Allahu nuk harron, po ka kuptimin terk. Lanja, do të thotë kur vjen me kuptimin tërk është cilësia e Allahut, lanja, e kur vjen me kuptimin harres nuk është cilësi e Allahut subhanahu wa taala. Çemë stazosim, do të thotë këtë mënyrë ka shpjeguar edhe Sheikhu Temini rahmetullahi alayh.
Për cilësive të Allahu subhanu wa ta'la është shikimi. Allahu shikon. Allahu thot, وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Ditën e kiametet, i thartë e librët për jahudive dhe krishtarët cilët e kanë dëjshu librën, Injilin dhe Tevratin, ditën e për me bled dinar për dinar të saj bote, Allah thot ditën e kemi, لَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ Allahu nuk ju flet atyra. وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ A as nuk i shikon. A as nuk i shikon. Dhe thot, Allahu shikon, mi po, nga hidrimi që e ka, ditën e kiametit nuk dhe t'i shikon ata. Jo me l'kijama, nuk i shikon. Si shka ardhën hadithën e Buhurejras radiallahu anhu, inna allaha la yanzuru ila ajsamikum, Allahu nuk i shikon trupat e juaj, wala ila suwarikum, as pamjet fotografit e juaja, walakin yanzuru ila kulubikum, mi po shikon në zemrat e juaja, o amalikum dhe veprat e juaja, transmeton muslimi. Në thotë precizive të Allahu subhanu wa ta'ala është se Allahu shikon, mi po shikimi e ti si që cilësit e ti janë nuk e dim, Allahu ka sytë, dy sytë, se në kemi përmenë cilësit e ti dhe shikon më atësi, mi po nuk e dim mënyrën e sive të ti, as nuk e dim mënyrën e shikimi ti. Precizive të Allahu subhanu wa ta'ala është drita. Ma dhe disa ulema e kanë qujtë nur, të e kanë emërtu Allahun edhe me këtë emër, sa Allahu ka emrin edhe drit. Në thot, Allahu është drit, kanë thonë ulemat. Allahu është drit. Perdet i kanë nga drita, edhe perdet të cilët e pengoj njeriun për me pa Allahun janë nga drita. Allahu thot, dhe është pronar i dritës. Allahu thot, Allahu nuru semawati wal ard, Allahu është drita e qieve dhe e tokës, në thot pranar i dritës qielit dhe tokës, methelu nuri, ma shë vazhën surët në nura jetë 35, pashtu fletë Allahu për ditën e kiamet. Kjo fletë, kja jetë, në surët në nura jetë 35, fletë sa Allahu është pranar i dritës. Ka që insha Allah për sante, e përfundojmë, subhanak Allahume, u bihamdike, shëdu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilayk.